në kushtetuesit të Kosovës. Që ato të mos vinë desh me parimet e rujtjes unitetit të shtetit. Si opozitë, tha Halili. Kjo është mendimi. Zotë Berisha. Kjo është mendimi, apo do më janë gjithë emrin, a? Dhe onoma i prem. Po ardhëm në qeveri, do ta bëjmë statutin, do ta bëjmë presidentin. Do të ndërsa çon presidenti Osmani ka dalë dorë për dorë me Bajdenin. Onoma i drejtë. Ka dalë dorë për dorë. Tash cili është më i rëndësishëm, a është Escobar apo Bajdeni, presidenti i Amerikës? Kur na? Vjosa Osmani ka dalë sot takim shumë ngrat dorë për dorë me Bajdenin. Me vërtetë. Me presidentin e Amerikës, po. Unë të vërtetë që më konë në klasë në akademitë mbrojtjes në Angli, jë më konë me Slobodan Obrenovićin, komandantin të gjendarmërisë serbe, e që e vizitoj kjo kjo faltrecuni që kanë luftu kundër mjerë gëshore. Qka të bëdën thonë të ashti? Jo, kjo kanë dojë fërst, kjo kanë dojë fërst. Fenomenar kjo se djelë me dika parë. Në asë në rëjnë të bëjtë për konstelacionit ndryshme kohore. Berisha, vetëm nuk është të pinë presidenti shifre prej ju kini dëshirë me kriju tema. Ju po e citani Escobarit, ndërsa sot ka ndohë Bajdeni. Shifre prej kja dores, presidenti Bajdeni është bekim për Kosovën. Por presidenti Bajdeni është i lidhur emocionalisht me shqiptarë të Kosovën. Dhe normal që gjdo president që të shkon, sa do destruktiv tjetë aji. Aji ka mja dhonë durën, sepse aji këtë vend e ka gjurë me gjaku djallit vetë. Po ty be prej PDK-së kam një që atë najna në armërsi, në farë gjuhë kam përdorë ndaj mardhonja me Amerikë që i kena na visus këni thoni në armërsi me Amerikë. Kush është në armërsi me Amerikë? Vesh po dojnë me s'ke ju nga pa presidentën. Prej PDK-së kom të gjuhë se najmi në armërsi, kush na? Prej PDK-së du me thonë diskursi i PDK-së. Kush na? Diskursi i PDK-së. Kush jemi na? Cilë na? Opozitarë. A? Diskursi si opozitit PDK-së. Opozita është në armisi me Amerikën? Jo, opozita. Kush? Shteti i Kosovës. Ja, së është të vërtit. Diskursi ka lanëqu që disa mui PDK-ja. Shteti i Kosovës është qasë minuar dhe i vugri, i parëndësishëm, sa që së mundët më bua së armikë Amerikës. E dima cënë. E vetë mja shonë që ka, është me mjetë një farmiku i vugri. Dhe atë ndimë të madhe që në ka bonë për mushtiru na, e me jetu e me egzistu sa të qështet. Pa diskutim, pa diskutim. Po, me mujtë mja shpërbly me shumë për diçkat vogël. Konformitet dhe harmonizim të shdo vendimi politik. A jemi mishë vezhel aktualisht? A jemi mishë vezhel aktualisht Amerikës, ne? Si Kosovë? Jemi një mikë shumë i vogël i Amerikës. Po, a jemi me këtë përqasje, me këtë politikë bërje? Dhe po ja u kujtoj deklaratën e ambasadorit Hëvënjarit, cili tha. Ma herët, kanë thonë për fasust, po ashtu Amerikanë, se nuk prishën raportet Kosovë-Amerikë përshkak një kryeministri me dhe opitete. Kurse Hëvënjarë tha, Kosova është pjesë e geostrategjisë Amerikane. Pra, dhe flamurë Amerikanë valën në Kosovë. Jo kryeministri Kurti, po gjenë edhe në ajo pak ma agresive, ma kryeneqe, ma sociopatë kështu, dhe do të ashtim një do të mundet më jarë në deshë me politikat Amerikanë në janë. Këto... Jo, absolutisht s'kem shka frikurë. Jo, s'mundet me shikë. Halili po tutët. Jo, s'ka me ujtë me shikë. Po tutët që përna ikë Amerika. Ndëgja, ndëgjam vishë ndëshka njërë. Halili po tutët që përna ikë Amerika. Jo, më të tani, jo, më të tani, shorë. Ka, po do në me i prish mardonë, diplomat me i shërë, që ambasadorinë, që po do në? Sërë i prish, sërë i prish. Këtë ashtë, jo, jo, kalla.